Te Partia Demokratike do të protestojë brenda jashtë parlamentit duke kërkuar heqjen e imunitetit për ish numrin 2 të qeverisë Belinda Balluku. Deputetët demokrat brenda sallës kuvendit do të mbështesin SPAK-un e do të votojnë pro kërkesës së prokurorisë posaçme për të arrestuar ish zëvendës kryeministren Balluku, ndërsa jashtë ambienteve të kuvendit, mbështetësit e opozitës do të protestojnë duke kërkuar tërheqjen e kryeministrit Edi Rama. Në mbledhjen e grupit parlamentar demokrat, kryetari i PD-s Sali Berisha akuzoi kryeministrin Rama se do të përdorë të njëjtën mandatet e deputetëve për ta zgjuar sistemin e drejtësisë në vend. Mblidhemi në një kohë kur për të mbrojtur lëkurën e tij, për të mbrojtur krimet që ka kryer, ai vendos t'i mbyll dyert drejtësisë shqiptare. Vendos mburoj e plot të mazhorancës së krimit apo të mandateve të krimit për vjedhjet e tij dhe të qeveritarëve. Sipas Berishës, kryeministri Rama, duke mbrojtur Belinda Ballukun e duke rrëzuar kërkesën e SPAK-ut për arrestimin e saj, po bllokon procesin e integrimit. Berisha në mbledhjen e grupit parlamentar demokrat akuzoi kryeministrin se për hir të pushtetit të tij personal po dëmton negociatat për antarësimin e vendit në BE, që është dhe ëndra e shumicës së shqiptarëve. Tani del një Haxhi Qamil, që vetëm pak muaj më parë bërtiste për pasaportën europiane që do udhëronte shqiptarëve, dhe tani u nxjerr pasaportën e Beogradit shqiptarëve në vend të saj. Te njëjtën orën 10 parlamenti do të diskutojë kërkesën e SPAK-ut për të hequr imunitetin e ish zëvendës kryeministres Belinda Balluku, e cila po hetohet për akuzën e shkeljes së barazisë në tendera. Por majoranca e ka deklaruar tashmë se do të votojë kundër kërkesës së SPAK-ut për arrestimin e Belinda Ballukut, ndaj në seancën e sejntes nuk priten surpriza.